Ka një gjë kjo histori, do në pse neve na bëri përshtypje vajtja e jote në Kamëz, sepse Kamëza është parë gjithmonë si një teren i ashpër. Kujtoj që aty ka qenë Gjici përpara, domethënë i cili ka garuar në atë zonë. Ndërkohë kësaj here duket ndërkohë që Partia Demokratike ka ndjekur traditën, ka çuar një personar si Flamu Noga i cili natyrisht e përballon një teren të ashpër dhe nga ana tjetër Partia Socialiste ka çuar ty. Ju duke me but? Nuk besoj se butësia është karakteristika ime më e spikatur. Alban, po edhe ashpërsia burrërore nuk rri mirë te ty. Jo, nuk është, por burrnia është cilësi karakteri, nuk është gjini. Besoj unë, ajo që quhet burrni në Shqipëri, dhe unë besoj modestisht se këtë e kam me tepri. Unë bëj atë që them atë që bëj, e dua këtë punë, i dua ata njerëz, kam vullnetin, kam dëshirën, kam forcën që ato projekte që kemi nisur madhore në këto bashki të lëna pas dore, ne t'i çojmë deri në fund. Dhe prandaj besoj që njerëzit na besojnë, na mbështesin, na janë bashkuar dhe do ta votojnë Edi Ramën dhe Partinë Socialiste në këto zgjedhje.